Zgjedhjet lokale të 14 majit e gjejnë Partinë Demokratike në të njëjtat rrethana si një vit më parë, përkatësisht më 6 mars, i pyetur nga gazetarët nëse do të ketë Ali Bej kandidatën të gjitha bashkitë. Ali Bej nuk dha një përgjigje të qartë. Sipas rregullave të statutit, kryesia e partisë ajo e cila merr një vendim final. Nuk janë të kryetarit të komanduar të partisë. Janë të strukturave të partisë, duke përfshirë nga kryesia kolegji kryetarëve dhe gjithë struktura tjetër. Ali Bej e pritet të mbështes kandidatët e primareve, kjo edhe për shkak se disa prej deputetëve të përkatës së tij, ndonse jo publikisht, por janë shprehur se do të mbështesin Boçin apo Iglicarën në Durrës. Partia Demokratike s'ka se si të ketë dy kandidat. Ka vetëm një kandidat. Kandidatët e tjerë mund të jenë në logo të tjera. Mund të jetë në logon e Partisë Socialiste, mund të jetë në logon e Partisë së Lirisë, të cilat janë formacione totalisht të ndryshme nga ato të Partisë Demokratike. Ali Bej u shpreh se do të ketë mbledhje të vazhdueshme të kryesisë për të gjetur gjuhën e përbashkët lidhur me përfaqësimin e kandidatëve për kryetar bashkisë.